e bukur dhe e suksesshme. Kush është shqiptarja e pasur që po habit Amerikën? Antonieta Kala I ka lindur dhe është rritur në Bronx, por vjen nga një familje emigrantë shqiptare, që në vogëli Antonieta dha shenjat e parë të pasionit që kishte për të performuar apo për të marrë me modeling. Jo vetëm kaq, por ajo zbuloi se muzika dhe aktrimi ishin gjithashtu ëndrat e saj. Kur ishte 17 vjeç, ajo filloi të merrej me modeling dhe ja doli të bënte fushatën e saj të parë për markën e rrobave The Limited. Kë duke të ishte vetëm fillimi për një nga vajzat më të pasura shqiptare, gjatë kohës që ajo jetonte në Michigan, nisi të merrte edhe leksione aktrimi, nuk vonoi shumë dhe kalaj u shfaq tek piratet e Karaibeve. Në rolin e sirenës, ku spikati dhe vendosi t'i përkushtohej aktrimit me kohë të plot, duke u zhvendosur në Los Angeles. Projekti radhës për të do t'ishte ai në serialin e famshëm të Gossip Girl. Filmat të tjerë në të cilët ka marrë pjesë shqiptarja e lindur në Amerikë janë Don John në vitin 2013, krahas aktorit Joseph Levitt dhe Riddick me Vin Diesel. Antoniet duket se ja ka dalë të rregjë vëmendjen edhe të presidentit Donald Trump, I cili vetëm pak kohë më parë uroi atë publikisht.